Surja e Teube. Medinase, 129 vargje. Lirim i deklaruar nga ana e Allahut dhe të dërguarit të tij prej çdo detyrimi ndaj idhujtarëve me të cilët kishit bërë marrëveshje. Udhëtoni në përbot ju idhujtar edhe 4 muaj të sigurt, por ta dini se nuk do të mund t'i shpëtoni Allahut dhe se Allahu do t'i poshtëroj mohuesit. Ja shpallja e Allahut dhe e të dërguarit të tij drejtuar njerëzve në ditën e Haxhit të madh. Allahu dhe i dërguari i tij shkëpusin çdo detyrim ndaj idhujtarëve. Nëse ju idhujtar pendoheni, është më mirë për ju. Por nëse largoheni nga pendimi, ta dini se nuk do të mund t'i shpëtoni Allahut. Njoftoj mohuesit për dënimin e dhëmshëm që i pret. Përjashtim bëjnë ata idhujtar me të cilët keni lidhur marrëveshje e që nuk ju kanë shkelur asgjë prej saj dhe që nuk kanë ndihmuar askënd kundër jush. Respektojeni marrëveshjen me ta deri në fund. Me të vërtet, Allahu i do ata që i friksohen atij. Kur të kalojnë muajt e shenjtë në të cilët ndalohet lufta, atëherë i vritni idhujtarët kudo që t'i ndeshni, i zini robër, i rrethoni dhe u bëni pusi kudo, por nëse pendohen, falin namazin dhe japin zeqatin, atëherë i lini të qetë. Vërtet, Allahu është falës dhe mëshirë plot. Nëse ndonjë nga idhujtarët kërkon mbrojtje nga ti Muhammed, mbroje, në mënyrë që të dëgjoj fjalën e Allahut, e pastaj përcille në vendin e tij të sigurt. Kështu duhet, sepse ata janë njerëz që nuk dinë. Si mund të kenë idhujtarët beslidhje me Allahun dhe të dërguarin e tij, me përjashtim të atyre me të cilët keni lidhur ju marrëveshje te xhamia e shenjtë? Sa kohë që ata ti përmbahen marrëveshjes, përmbajuni edhe ju, sepse Allahu i do ata që i friksohen atij. Si mund t'u besoni kur nëse ju mundin, ata nuk e respektojnë as farefisnin, as marrëveshjen. Ata ju kënaqin me fjalë, ndërsa zemrat e tyre ju kundërshtojnë. Shumica e tyre janë të ligj. Ata i shesin fjalët e Allahut për një vlerë të vogël dhe i pengojnë njerëzit nga rruga e tij. Vërtet, të shëmtuara janë veprat e tyre. Ndaj besimtarve, ata nuk respektojnë as farefisni, as beslidhje. Këta janë te i kaluesit e kufirit në të këqija. Megjithatë, nëse ata pendohen, falin namazin dhe japin zeqatin, atëherë janë vëllezërit tuaj në fe. Kështu u shpjegojmë shpalljet njerëzve që dinë. Por, nëse ata e prishin betimin pas lidhjes së marrëveshjes dhe sulmojnë fen tuaj, atëherë luftoni kundër krerëve të mosbesimit, sepse ata nuk kanë besë që të mund të frenohen nga të këqijat. Vallë, a nuk do të luftoni kundër atyre që e kanë shkelur beslidhjen? Janë përpjekur ta dëbojnë të dërguarin dhe kanë filluar të parët t'ju sulmojnë? Vallë, nga ata keni frikë. Allahu e meriton më shumë se ata që t'i friksoheni, nëse jeni besimtar. Luftoni kundër tyre, që Allahu t'i dënoj ata me duart tuaja, t'i poshtëroj, t'i ndihmoj juve kundër tyre, t'i shëroj shpirtrat e besimtarve dhe t'a largoj hidhërimin nga zemrat e tyre. Allahu i pranon pendimin kujt doj. Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Vërtet mendoni se do të liheni të qetë para se Allahu t'i ketë njohur ata midis jush që kanë luftuar dhe që nuk kanë kërkuar aleat të tjerë përveç Allahut, të dërguarit të tij dhe besimtarve. Allahu e di mirë se çfarë bëni. Nuk u takon idhujtarve të përkujdesen për faltoret e Allahut.
përderisa edhe ata vetë dëshmojnë se janë mosbesimtar. Të kota do të jenë vepra e tyre dhe në zjarrin e xhehenemit do të qëndrojnë përgjithmonë. Faltoret e Allahut i vizitojnë dhe i mirëmbajnë vetëm ata që besojnë Allahun dhe ditën e fundit, që falin namazin dhe japin zeqatin, e që nuk i friksohen askujt përveç Allahut. Sigurisht që këta janë në rrugë të drejtë. Vërtet mendoni se ai që u jep ujë haxhilerëve dhe mirëmban xhaminë e shenjtë është njësoj me atë që beson në Allahun dhe ditën e fundit dhe që lufton në rrugën e Allahut? Këta nuk janë të njëjtë para Allahut. Ai nuk i udhëzon në rrugë të drejtë njerëzit keqbërës. Ata që besojnë, mërgojnë dhe luftojnë në rrugën e Allahut me pasurinë e tyre dhe jetën e tyre janë në shkallë më të lartë tek Allahu. Pikërisht këta janë të fituarit. Zoti i tyre u jep lajmin e mirë për mëshirën dhe miratimin e tij, si edhe për kopshtet ku do të ketë kënaqësi të përhershme për ta dhe ku do të qëndrojnë për gjithmonë. Me të vërtetë, vetëm tek Allahu është shpërblimi i madh. O besimtar, mos i pranoni për mbrojtës baballarët dhe vëllezërit tuaj, nëse ata e duan mos besimin më shumë se sa besimin. Kushdo prej jush që i merr ata për mbrojtës është keqbërës. Thuaj, nëse etërit tuaj, bijtë tuaj, vëllezërit tuaj, gratë tuaja, farefisi juaj, pasuria juaj që i keni fituar, tregëtia për të cilën keni frikë se nuk do të shkojë mirë dhe shtëpit ku e ndjeni veten rehat, janë më të dashura për ju se sa Allahu, i dërguari i tij, dhe lufta në rrugën e tij, atëherë pritni derisa Allahu të sjellë vendimin, dënimin e tij. Allahu nuk e udhëzon në rrugën e drejtë popullin e pabindur. Në të vërtetë, Allahu ju ka ndihmuar në shumë betejë, si edhe në ditën e luftës së Hunenit, kur juve ju mahniti numri juaj i madh. Por ai numër nuk ju solli dobi as pak, sepse toka ju duk juve e ngushtë, edhe pse është e gjerë dhe kthyet shpinën duke ja mbathur. Pastaj Allahu zbriti qetësinë e tij mbi të dërguarin e vet dhe mbi besimtarët, si dhe zbriti luftëtar engjëj, të cilët ju nuk i pa dot, e i dënoi jo besimtarët. Kështu u shpërblyen mohuesit. Pas kësaj, Allahu e pranon pendimin për këtë dojë. Allahu është falës dhe mëshirëplot. O besimtar, në të vërtetë, idhujtarët janë të papastër për shkak të besimit të kotë, prandaj të mos i afrohen më xhamisë së shenjtë pas këtij viti. Dhe mos kini frikë nga varfëria, sepse po deshi Allahu ju bën të pasur me dhuntit e veta. Vërtet, Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Luftojini ata që nuk besojnë në Allahun e as në ditën e Kiametit, që nuk e marrin për të ndaluar atë që e ka ndaluar Allahu dhe i dërguari i tij, dhe ata, midis atyre që u është dhënë libri, që nuk e pranojnë fenë e vërtet, derisa të japin gjizjen, taksën, me dorën e tyre, duke qenë të përulur. Hebrejt thonë, Uzeiri është i biri i Allahut. Të krishterët thonë, Mesihu është i biri i Allahut. Këto janë fjalët e tyre, nga goja e tyre. I imitojnë fjalët e jo besimtarëve të mëparshëm. I vraft Allahu, si po shmangen nga e vërteta. Në vend të Allahut, ata kanë zgjedhur për zot rabinët dhe murgjit e tyre, si dhe Mesin, të birin e Merjemes, ndërkohë që janë urdhëruar të adhurojnë vetëm një Zot, përveç të cilit nuk ka tjetër që meriton të adhurohet. I lartësuar qoftë ai mbi gjithçka që ja shoqërojnë në adhurim.
Ata dëshirojnë ta fikin dritën, fen e Allahut me gojen e tyre, por Allahu ka vendosur vetëm që ta përsos dritën e vet, edhe sikur mohuesit ta urrejnë këtë gjë. Allahu është ai që e ka dërguar të dërguarin e tij me udhërrëfimin, Kuranin dhe fenë së vërtetës, për ta lartësuar atë mbi të gjitha fetë, edhe sikur idhujtarët ta urrejnë këtë gjë. O besimtar, në të vërtetë, shumë priftërinj dhe murgj përlajnë pasurinë e njerëzve pa të drejtë dhe i largojnë ata nga rruga e Allahut. Ata që grumbullojnë ar dhe argjend dhe nuk e shpenzojnë për hir të Allahut, paralajmëroj me dënim të dhëmshëm. Do të vijë dita kur thesaret e mbledhura do të digjen në zjarrin e xhehenemit dhe me to do të damkoset balli, anët dhe shpina e tyre e do të thuhet: kjo është ajo që keni grumbulluar për veten. Pra, shijoni atë që grumbulluat. Vërtet, numri i muajve tek Allahu është 12, sipas librit të Allahut, që prej ditës kur krijoi qiejt dhe tokën. 4 prej tyre janë të shenjtë, sipas besimit të drejtë. Prandaj, mos i bëni vetes dëm, duke i shkelur këta muaj. Megjithatë, luftoni të gjithë kundër idhujtarëve, ashtu si luftojnë ata të gjithë kundër jush. Ta dini se Allahu është me ata që ruhen nga gjunahet. Vërtet, muaj shtesë është vetëm shtesë në mosbesim. Për shkak të tij, jo besimtarët shkojnë në humbje. Një vit e quajnë të lejueshëm, e vitin tjetër të ndaluar, për të plotësuar numrin e muajve që i ka ndaluar Allahu. Kështu, ata lejojnë atë që ka ndaluar Allahu. Atyre u duken të bukura veprat e tyre të shëmtuara. Allahu nuk i udhëzon në rrugë të drejtë njerëzit mosbesimtar. O besimtar, çfarë keni që ngurroni e mbërtheheni fort për tokë kur ju thuhet: dilni në luftë, në rrugën e Allahut? A jeni të kënaqur me jetën e kësaj bote, në vend të së amshueshmes? Kënaqësia e kësaj bote, në krahasim me atë të botës tjetër, është shumë e vogël. Nëse nuk shkoni në luftë, ai do t'ju ndëshkojë me dënim të dhëmshëm dhe do t'ju zëvendësojë me një popull tjetër. Ati ju nuk do të mund t'i bëni dëm as pak, se Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. Nëse ju nuk e ndihmoni atë Muhamedin a.s. Allahu tashmë e ka ndihmuar ditën kur atë e dëbuan mohuesit vetë dytin, kur ishin në shpellë, e ai i thoshte shokut të vet, Ebu Bekrit: mos u mërzit, se Allahu është vërtet me ne. Atëherë, Allahu zbriti qetësinë e vet mbi të, e ndihmoi me një ushtri të padukshme e ngjysh dhe bëri që fjala e mosbesimtarve të jetë më e poshtëruara, kurse fjala e Allahut të jetë më e lartësuara. Vërtet, Allahu është i plot fuqishëm dhe i urtë. Dilni në luftë, qofshi të shëndosh ose të sëmur, dhe luftoni me pasurinë e jetën tuaj në rrugën e Allahut. Kjo është më mirë për ju, veç sikur ta dinit. Sikur fitorja të ishte e afërt dhe udhëtimi i shkurtër, ata do të pasonin ty, por ju duk rrugë largët, dhe ata do të betohen në Allahun, sikur të kishim mundur, me siguri do të dilnim bashk me ju, dhe kështu ata e shkatërrojnë vetveten. Allahu e di se ata janë gënjeshtar. Allahu të fal ty që u lejove atyre të mungojnë, para se ta kuptoje se kush të flet të vërtetën dhe derisa ti njihje gënjeshtarët. Nuk do të kërkojnë leje për të mos luftuar me pasurinë dhe jetën e tyre ata që besojnë në Allahun dhe ditën e Kiametit. E Allahu
i di mirë ata që ruhen nga gjunahet. Ty do të kërkojnë leje vetëm ata që nuk besojnë në Allahun dhe ditën e Kiametit, dhe që zemrat e tyre dyshojnë. Ata luhaten në dyshimin e vet. Sikur ata të kishin dashur të dilnin me ty, do të ishin përgatitur. Por Allahu nuk e pëlqeu vajtjen e tyre, prandaj i pengoi dhe atyre ju tha: Rrini me ata, të pa aft për luftë që do të ulen në shtëpi. Sikur të kishin dalë me ju, ata do t'ju shtonin juve vetëm të keqe, do të shtinin nga dresa midis jush dhe do të ngjallnin për qarje, sepse edhe ndër ju ka nga ata që u avën veshin, por Allahu i njeh mirë keqbërësit. Ata edhe më parë përpiqeshin të nxirrnin nga dresa dhe t'i pështjellonin punët e tua, derisa erdhi e vërteta, fitoria, dhe u tregua e qartë feja e Allahut, gjë që ata e urrenin. Disa prej atyre hipokritëve thonë: Më lejo të mungoj në luftë dhe mos më ver në sprov. Ja, ata ran pikërisht në sprov, me të vërtet, xhehenemi i përfshin mohuesit. Nëse ty të vjen ndonjë e mirë, ata hidhrohen. Nëse të godet ndonjë e keqe, ata thonë: Sa mirë që i morëm masat që më parë, dhe largohen të gëzuar. Thuaj: Do të na godas vetëm ajo që na ka caktuar Allahu. Ai është mbrojtësi ynë, dhe vetëm tek Allahu le të mbështeten besimtarët. Thuaj: Çfarë prisni për ne, përveç se njerëz prej dy të mirave, fitores ose martirizimit, ndërsa ne po presim që Allahu t'ju godas me dënim nga ana e tij ose me duart tona. Pra, pritni se edhe ne me ju do të presim. Thuaj: Shpenzoni me hir a me pahir, nga ju nuk do të pranohet kurse si, sepse ju jeni vërtet një popull i mbrapsht. Ndihmesat e tyre nuk do të pranohen, nga se ata janë njerëz që nuk besojnë në Allahun dhe të dërguarin e tij. Namazit i afrohen vetëm në mënyrë të ngathët dhe nuk shpenzojnë nga pasuria, veçse në mënyrë përbuzëse. Mos u josh, o Muhammed, nga pasuria dhe fëmijët e tyre, sepse nëpërmjet tyre Allahu kërkon t'i ndëshkojë ata në këtë jetë, kështu që t'u dalë shpirti duke qenë jo besimtar. Ata betohen për Allahun se janë në fen tuaj, ndërkohë që nuk janë prej jush, por janë njerëz frikacak për të treguar si janë në të vërtetë. Sikur ata të gjenin ndonjë stërhim, shpellë apo vend mbrojtjeje, do të niseshin atje me nxitim. Ka edhe të tillë që të qortojnë për shkak të ndarjes lëmoshës. Nëse atyre u jepet ndonjë pjesë, ata kënaqen, por nëse nuk u jepet, përnjëherë zemrohen. Sikur ata të kënaqeshin me atë që u ka dhënë Allahu dhe i dërguari i tij, do të thoshin: Na mjafton Allahu. Allahu do të na jap nga mirësitë e veta, edhe i dërguari i tij. Ne vetëm tek Allahu i varim shpresat. Lëmosha e zeqatit është vetëm për të varë frit, për nevojtarët, për ata që janë ngarkuar me mbledhjen dhe administrimin e tij, për lirimin e skllëvërve, për të rënduarit nga borxhet, për luftëtarët në rrugën e Allahut dhe për udhëtarët e mbetur rrugëve. Këto janë detyrat e vëna prej Allahut. Vërtet, Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Ka të atill që shqetësojnë të dërguarin dhe thonë: Ai dëgjon çdo gjë që i thuhet. Thuaj, o Muhammed, ai dëgjon atë që është e mirë për ju. Beson në Allahun dhe u beson besimtarve. Ai është mëshirë për ata midis jush që besojnë, kurse ata që e lëndojnë të dërguarin e Allahut i pret një ndëshkim i dhëmshëm. Ata ju betohen për Allahun për t'ju kënaqur, por është më e drejtë të kënaqin Allahun
dhe të dërguarin e tij, nëse janë besimtar. Vallë, a nuk e din ata se për atë që e kundërshton Allahun dhe të dërguarit e tij, është përgatitur zjarri i xhehenemit, në të cilin do të qëndroj për herë? Ky është poshtërimi më i madh. Hipokritët druajnë se do të shpallet ndonjë sure e cila do t'i lajmëroj se çka në zemrat e tyre. Thuaj, talluni po deshët. Allahu sigurisht që do ta nxjerrë në pa atë së cilës ju i druheni. Nëse i pyet, ata do të përgjigjen: ne vetëm po bënim shaka dhe po luanim. Thuaj, a mos vallë me Allahun, shpalljet dhe të dërguarin e tij, po talleni? Mos u shfaqsoni. Ju e mohuat fen, pasi patët besuar. Nëse ne i falim disa prej jush për shkak se u penduan, do t'i ndëshkojmë të tjerët, nga se janë fajtor, nuk u penduan për talljen që bën. Hipokritët dhe hipokritet janë të ngjashëm me njëri tjetrin. Kërkojnë që të bëhen vepra të këqija, e pengojnë të mirat dhe janë dorë shtrënguar. Ata e kanë harruar Allahun, por edhe ai i ka harruar ata. Me të vërtet, hipokritët janë keqbërës. Allahu u ka premtuar hipokriteve dhe mosbesimtarve zjarrin e xhehenemit, ku do të qëndrojnë përgjithmonë. Ai do t'u mjaftojë atyre. Allahu i ka mallkuar dhe ata do të kenë dënim të vazhdueshëm. Ju, hipokrit jeni, si ata që kanë qenë para jush. Ata kanë qenë më të fortë se ju. Kanë pasur më shumë pasuri dhe fëmijë. Ata janë kënaqur me pjesën e vet të kësaj bote. Por edhe ju po kënaqeni me pjesën tuaj, siç janë kënaqur edhe ata. Edhe ju jeni dhënë pas të këqijave, ashtu siç ishin dhënë ata. Veprat e tyre do të zhduken në këtë botë dhe në tjetrën. Ata janë të shkatërruar. A nuk kanë dëgjuar ata për popujt që kanë qenë më përpara, për popullin e Nuhut, për fiset Ad dhe Themud, për popullin e Ibrahimit, për banorët e Medjenit dhe për qytetet e përmbysura të popullit të Lutit? Të dërguarit e tyre u sollën shenja të qarta. Allahu nuk u bëri pa drejtësi, por ata i bën pa drejtësi vetvetes. Besimtarët dhe besimtaret janë miq për njëri tjetrin. Ata urdhërojnë që të bëhen vepra të mira dhe i ndalojnë të këqijat, falin namazin, japin zeqatin dhe i binden Allahut dhe të dërguarit të tij. Këta janë ata që do t'i mëshiroj Allahu, se Allahu me të vërtet është i plot fuqishëm dhe i urtë. Allahu u ka premtuar besimtarve dhe besimtareve kopshte në për të cilat rrjedhin lumej dhe ku do të banojnë përgjithmonë, si dhe pallate të mrekullueshme në xhenetin e Adnit. Por kënaqësia prej Allahut është shpërblimi më i madh. Kjo është fitoria madhështore. O i dërguar, lufto kundër mohuesve dhe hipokritëve dhe bëhu i ashpër ndaj tyre. Strehimi i tyre është xhehenemi, sa vendbanim i shëmtuar. Hipokritët betohen për Allahun se nuk than asgjë të keqe, por në të vërtet ata than fjalën e mosbesimit, mohuan pas pranimit të Islamit dhe synuan të bënin gjëra të paarritshme. Ata u bën keqdashës vetëm sepse Allahu dhe i dërguari i tij u kishin dhënë besimtarve nga të mirat e tij. Nëse pendohen, do të jetë më mirë për ta. Por nëse kthejnë shpinën, Allahu do t'i ndëshkojë me dënim të rënd në këtë jetë dhe në tjetrën, dhe ata nuk do të kenë kurfar mbrojtësi apo ndihmësi në tokë. Ka nga ata hipokrit që kanë bërë beslidhjen me Allahun duke thënë:
Nëse ai na jep nga dhuntit e tij, sigurisht që do të japim lëmosh dhe sigurisht që do të bëhemi njerëz të mirë. Por kur ai u dha atyre nga dhuntit e veta, ata u bën koprac dhe kthyen shpinën, duke u larguar. Prandaj, ai u alidhi hipokrizin në zemrat e tyre, deri në ditën kur do të dalin para tij, sepse e shkelën premtimin dhën Allahut. Ata e kishin zakon gënjeshtrën. Vallë, a nuk e din ata se Allahu i di të fshehtat e tyre dhe bisedat e fshehta? Në të vërtet, Allahu është ai që i di të gjitha fshehtësitë. Sa për ata hipokrit që përqeshin besimtarët që japin lëmosh me vullnet dhe tallen me ata që nuk janë në gjendje të japin gjë përveç fryteve të punës së tyre, Allahu do të tallet me ta. Ata do të kenë dënim të dhëmshëm. U lute për ta apo nuk u lute, o Muhammed, Allahu nuk do t'i falë, edhe sikur ti të kërkosh falje për ta 70 herë. Kjo, sepse ata e mohuan Allahun dhe të dërguarin e tij. Allahu nuk i udhëzon në rrugë të mbar njerëzit e pabindur. Ata që mbetën në shtëpitë e tyre, pas daljes për luftë të dërguarit e Allahut, u gëzuan. Nuk u pëlqente të luftonin në rrugën e Allahut në pasurinë dhe jetën e tyre, dhe thanë: mos shkoni në luftë në përvap. Thuaj ju, zjarri i xhehenemit është edhe më i nxehtë. Veç sikur të kuptonin, le të qeshin pak në këtë botë, e të qajnë shumë në botën tjetër, si dënim për atë që kanë bërë. Dhe nëse të kthen Allahu pas betejës te një grup i hipokritëve, e ata kërkojnë leje nga ti që të shkojnë me ty në luftë, thuaju, o Muhammed, kur nuk do të vini me mua në luftë dhe kur nuk do të luftoni me mua kundër armikut. Ju ishit të kënaqur kur nuk erdhët herën e parë. Prandaj, rrini me ata që ngelin pas. As kujt prej hipokritëve, kur të vdesin, mos ia fal xhenazen. As mos rri afër varrit të hipokritit, sepse ata e kanë mohuar Allahun dhe të dërguarin e tij, dhe qëndruan të pabindur deri në vdekje. Mos u josh, o Muhammed, nga pasuria dhe fëmijët e tyre, sepse nëpërmjet tyre Allahu kërkon t'i ndëshkojë ata në këtë jetë, në mënyrë që t'u dalë shpirti duke qenë jo besimtar. Dhe kur shpallet një sure që thot: besoni Allahun dhe luftoni së bashku me të dërguarin e tij, pasanikët e tyre, hipokritëve, kërkojnë leje duke thënë: na lini të rrim me ata që nuk shkojnë në luftë. Kënaqen të jenë me ata që nuk shkojnë në luftë. Zemrat e tyre janë të vullosura, e ata nuk kuptojnë. Por i dërguari dhe ata që besojnë në të, luftojnë me pasurinë e tyre dhe jetën e tyre. Për ata do të ketë çdo të mirë, dhe pikërisht ata do të jenë të shpëtuarit. Allahu u ka përgatitur atyre kopshtet e xhenetit, në për të cilët rrjedhin lumej dhe ku do të banojnë përgjithmonë. Kjo është fitoria madhështore. Disa beduin erdhën me shfaqësime duke të kërkuar leje që të mos shkonin në luftë, dhe munguan ata që e gënjyen Allahun dhe të dërguarin e tij. Ata, prej atyre që mohuan, me të vërtet do t'i godas një dënim i dhëmshëm. Nuk është gjëna të mos shkojnë në luftë të dobtit, as të sëmurët, as ata që nuk mund të sigurojnë shpenzimet nëse janë të sinqert me Allahun dhe të dërguarin e tij. Nuk ka vend për vërejtje ndaj punë mirëve. Allahu është falës dhe mëshirë plot. Nuk ka gjuna as për ata të cilët kur vinë te ti për të kërkuar kafsh shalimi, e ti u thua: unë nuk mund t'ju siguroj kafsh shalimi. Kthehen me sytë e tyre që u rrjedhin lot, nga që nuk mundën të gjenin gjë për të dhënë në rrugt të Allahut. Por
ka vend për t'u qortuar ata që kërkojnë leje nga ti, duke qenë të pasur. Ata kënaqen të rrinë me ata që nuk shkojnë në luftë. Allahu ua ka vullosur atyre zemrat, por ata nuk dinë. Kur të ktheheni tek ata, do t'ju vinë duke u shfaqsuar. Thuaju: mos kërkoni falje. Sido që t'jetë, ne nuk ju besojmë, sepse Allahu na ka lajmëruar për qëllimet tuaja. Me siguri Allahu dhe i dërguari i tij do t'i shohin veprat tuaja. Pastaj ju do të ktheheni tek ai, që i di gjërat e padukshme dhe të dukshme, e do t'ju lajmëroj për atë që keni bërë. Kur të ktheheni tek ata, do t'ju betohen për Allahun që t'i lini. Largohuni prej tyre. Ata janë të ndyrë, dhe strehimi i tyre është xhehenemi. Ky është dënimi për veprat e tyre. Ata do t'ju betohen që të jeni të kënaqur me ata. Nëse ju do të jeni të kënaqur me ata, dijeni se Allahu sigurisht që nuk është i kënaqur me popullin e pabindur. Beduinët janë mohuesit dhe hipokritët më të mëdhej dhe më të prirët për të mos njohur kufijt që Allahu ja ka shpallur të dërguarit të tij. Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Ndër beduinët ka të atill që shpenzimin në rrugt të Allahut e quajnë si gjob dhe presin që juve t'ju godas ndonjë fatkeqësi. Le t'i godas ata rradha e fatkeqësisë. Allahu dëgjon dhe di gjithçka. Po ka nga beduinët të atill që besojnë Allahun dhe ditën e Kiametit dhe shpenzimin në rrugt të Allahut e quajnë si mjet për t'ju afruar Allahut dhe për të merituar bekimin e të dërguarit. Dhe vërtet që kjo do t'ju sjell afrimin. Allahu do t'i pranojë ata në mëshirën e vet. Një mend, Allahu është falës i madh dhe mëshirë plot. Sa u përket besimtarve të parë, prej muhaxhirëve dhe ensarve, Allahu është i kënaqur me ata dhe me të gjithë të tjerët që i pasuan me vendosmëri e përkushtim në besim. Edhe ata janë të kënaqur me atë. Allahu ka përgatitur për ata kopshte në për të cilat rrjedhin lumej dhe ku do të jetojnë përgjithmonë. Kjo është fitoria madhështore. Ka beduin në mjedisin tuaj që janë hipokrit, por ka edhe ndër banorët e Medinës të atill që janë këmbëngulës në hipokrizi. Ti nuk i di ata. Ne i dim. Ne do t'i dënojmë 2 herë, e pastaj do të kthehen në dënimin e madh, në xhehenem. Ndërkaq, disa të tjerë i pranojnë gjunahet e veta, se i kanë përzier veprat e mira me të këqijat. Ka gjas që Allahu t'ua pranoj pendimin. Vërtet, Allahu është falës i madh dhe mëshirë plot. Merr nga pasuria e tyre lëmosh me të cilën ti pastrosh ata dhe t'u arrisësh veprat e mira. Lutu për ta, sepse lutja jote është vërtet qetësim për ata. Allahu dëgjon dhe di gjithçka. A nuk e din ata se Allahu është ai që pranon pendimin dhe bamirësinë nga robërit e vet, dhe se ai është pranuesi i pendimeve dhe mëshirë ploti. Thuaj: punoni, se Allahu, i dërguari i tij dhe besimtarët do të shohin punën tuaj. Së shpejti do të ktheheni tek ai që di të dukshmen dhe të padukshmen, e ai do t'ju njoftoj për atë që keni bërë. Ka edhe të tjerë që janë lënë në pritje të vendimit të Allahut. A do t'i dënoj apo do t'u pranoj pendimin? Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Hipokrit janë edhe ata që ndërtuan një xhami për t'u shkaktuar dëm besimtarve, për ta forcuar mohimin
dhe për të krijuar përçarje në mesin e besimtarve, duke ju shërbyer ajo si pusi atyre që qysh më parë luftonin kundër Allahut dhe të dërguarit të tij. Dhe vërtet, ata betohen. Ne kishim për qëllim që të bënim vetëm një vepër të mirë, por Allahu dëshmon se në të vërtet ata janë gënjeshtar. Ti, në atë xhami, kur mos fal namaz, ndërsa xhamia e themeluar në përkushtim ndaj Allahut, që në ditën e parë, pa dyshim që është më e denjë për të falur namaz në të. Aty ka njerëz që duan të pastrohen. Allahu i do ata që pastrohen shpesh. Cili është më i mirë? Ai që themelet e godinës së vet i vë në përkushtimin ndaj Allahut dhe në kënaqësinë e tij, apo ai që themelet e godinës së tij i vë në bregun e gërryer dhe që rrokulliset me të në zjarrin e xhehenemit? Allahu nuk e udhëzon në rrugë të drejtë popullin keqbërës. Godina që ata ndërtuan mbjell gjithnjë dyshim në zemrat e tyre, derisa zemrat e tyre tu coptohen. Allahu është i gjithdijshëm, i urtë. Në të vërtet, Allahu ka bler nga besimtarët jetën dhe pasurinë e tyre në këmbim të xhenetit. Ata luftojnë në rrugën e Allahut, vrasin dhe vriten. Ky është premtimi i tij i vërtet në Teurat, Ungjil dhe Kur'an. E kush i përmbahet beslidhjes më fort se Allahu? Andaj, gëzojuni kësaj shitjeje. Kjo është fitoria madhështore. Këta janë ata që pendohen, e adhurojnë Allahun, e falenderojnë atë, agjerojnë, përkulen në namaz, bie në sejdë gjatë namazit, urdhërojnë vepra të mira, pengojnë të këqijat dhe u përmbahen kufive të caktuar nga Allahu. I jepu lajmin e mirë besimtarve. Nuk i takon të dërguarit dhe besimtarve që të kërkojnë falje për idhujtarët, qofshin këta edhe të afërmit e tyre, pasi u është bërë qartë se ata janë banor të xhehenemit. Ndërsa lutja e Ibrahimit për faljen e babait të tij ka qenë vetëm për shkak të një premtimi që i kishte bërë, por kur ju bë e qartë se i ati ishte armik i Allahut, ai u nda prej tij. E megjithatë, Ibrahimi ishte njeri i dhemshur dhe i butë. Allahu kur nuk e çon në humbje një popull që më pare ka udhëzuar në rrugë të drejtë, pa ja bërë të njohur se prej çfarë duhet të ruhet. Me të vërtet, Allahu është i dijshëm për çdo gjë. Një mend, Allahut i takon sundimi i qijeve dhe i tokës. Ai e jep jetën dhe vdekjen. Përveç Allahut, ju nuk keni tjetër mbrojtës apo përkrahës. Pa dyshim, Allahu e pranoi pendimin e të dërguarit, të muhaxhirëve dhe të ensarve, të cilët shkuan pas atij në çastin e vështirë, pasi zemrat e disave prej tyre për një fije qenë afër shmangjes nga detyra. Pastaj, Allahu pranoi pendimin e tyre. Vërtet, ai është i butë dhe i mëshirshëm me ta. Ai u pranoi pendimin edhe atyre të treve që mbetën prapa atëherë, kur toka, sa do e gjerë, ju duke ngushtë dhe ju shtrënguan shpirtrat, aq sa u bindën se nuk ka strehim tjetër përveç Allahut. E pastaj Allahu u dha mëshirë që të pendohen. Me të vërtet, Allahu pranon pendimin dhe është mëshirë plot. O besimtar, friksojuni Allahut dhe bëhuni me ata që janë të sinqertë në fjalë
dhe në vepra. Banorëve të Medinës dhe beduinëve që janë rreth saj, nuk u lejohet të mos ndjekin të dërguarin e Allahut, as të kursen jetën e tyre para jetës së tij. Kjo është kështu sepse ata që janë në rrugën e Allahut, sa herë që t'i godas etja, lodhja e uria, dhe sa herë që të shkelin në ndonjë vend ku do t'i zëmrojnë mohuesit, apo t'i gjej gjë nga ana e armikut, atyre do t'u shkruhet si vepër e mirë. Me të vërtet, Allahu nuk do t'u humb shpërblimin punë mirëve. Gjithashtu, sa herë që ata të shpenzojnë diçka të vogël atë madhe, apo të kapërcejnë çfarëdo lugine në rrugë të Allahut, kjo do t'u shënohet në mënyrë që Allahu t'i shpërblej sipas veprave më të mira që kanë bërë. Nuk është mirë që besimtarët të shkojnë në luftë të gjithnjëherësh, por prej çdo bashkësie një grup të mbetet mbrapa, që të thellohet në mësimin e fesë dhe kështu të këshilloj popullin e vet, mbasi të kthehet nga lufta që t'i friksohet Allahut. O besimtar, luftoni kundër mohuesve që gjenden afër jush, dhe le ta ndjejnë ata ashpërsinë tuaj. Dhe ta dini se Allahu është me ata që ruhen nga gjunahet. Kur shpallet ndonjë sure, disa prej atyre që kanë dyshim dhe hipokrizi thonë: kujt prej jush do t'ia shtoj besimin kjo sure? Përsa u përket besimtarve, atyre kjo sure u ashton besimin dhe ata gëzohen. E sa u përket atyre që kanë sëmundje në zemrat e veta, ajo u ashton edhe më dyshimin që kanë dhe ata vdesin si mohues. Vallë, a nuk e shohin ata se çdo vit vihen në provë 1 ose 2 herë, e prapse prap, as nuk pendohen, as nuk e mbledhin mendjen. Kur shpallet ndonjë sure që u tërheq vërejtje, ata shikojnë njëri tjetrin duke thënë: apo ju sheh ndokush? Pastaj largohen. Allahu i shmang zemrat e tyre, sepse ata janë njerëz që nuk kuptojnë. Tashmë, ju ka ardhur një i dërguar nga gjiri juaj. Atij i vjen rënd për gjunahet që bëni ju. Ju a dëshiron të mirën me gjithë zemër, që ju të shkoni rrugës së drejtë, dhe është i butë e i mëshirshëm me besimtarët. Nëse ata largohen nga e vërteta, thuaj: më mjafton Allahu, s'ka zot tjetër përveç tij. Unë mbështetem tek ai që është Zot i Fronit të Madh.